Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın efendim, atayım, madrayım, petindiyim ve faalek akayım, salavat ya da selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem yadırgayım. Çıkaf şeye ne esirmeye? On nuk edi. Por nice kamunsi on şeyi per ne esirmen time. Adurimin çeye bëjsot, duan çeye bëjsot, sadakan çeye bëjsot, të mirat që i bëjsot, duat e prindërve të mi që i bëjmë për mua. Dhe unë mund të fshehi për të nesër në time adhurimet të lojlojshme, të ndryshme. Një vazhdimësi në adhurimet e Ramazanit edhe pas Ramazanit. Zotën, muslimoni i devotshëm vazhdimisht mundohet që të bën adhurimet të fshehura që nuk i din askush, mandje as gruaja e vet, as fëmia i vet. Të veçanta vetëm për Allahu subhanahu wa taala. Kështu kishte musliman të kaluarën. Tregojnë dietarët musliman për disa njerëz të ditur devotshëm në historinë islame, thëshin se ata këtë gradë të lartë të autoritetit dhe famës e kanë arritur me adhurimet e fshehura që i bënin të veçanta për Allahun që nuk i dinte askush veç Allahu dhul jalal. Dhe kështu muslimani do të nuk duhet ta kap skepticizmin nga e nesërmja, duke pritur çka ka më i ndodh, por duhet të jetë optimist dhe iniciator i veprave të mira. Sot atë që ti e mbjell prej veprave të mira do ta kolish nesër, edhe do të gëzohesh kur të kolish rezultate të mira. Ama nëse sot ti i strukur me një qesh, i kapur nga pesimizmi, nga defetizmi, i demoralizuar, frigohesh nga çdo zhurmë që mund të vjen nesër dhe nuk bën asgjë, padyshim se e nesërme do të jetë e zymt për ty, e nesërme do të jetë e errët për ty, por nëse ti fillove aksionin, fillove veprat e mira, mundove që të gjitha veprat e mira të mundshme ti bësh, padyshim se e nesërme do të fshi shpërblimin për Allahut, knasin e Allahut dhe xhenetin inshallah taala. Të bëhemi të katil në këtë fund të Ramazanit dhe të vazhdojmë me këtë adhurime që të vazhdimisht e nesëm në e arshme cil lajmet e mira dhe myshdet nga Allahu subhanahu wa taala. Na bëf zotit këtil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.